Nga fillimi I këtij viti, biznesi I madh në Durrës do të përballet me një taksë të re. Emërtuar si taksë përkohshme për arsimin, ajo do të shërbejë për investime në tre drejtime: për infrastrukturën, për ndërtimin e hapësirave rekreative në shkollat e ndërtuara Rishtas, si dhe blerjen e mjeteve didaktike. Sipas të dhënave të Bashkisë së Durrësit, numri I bizneseve nga ku do të vilet ky detyrim është 4035. Dhe është I përcaktuar nga sektori I tatim taksave, ndërsa shuma do tjetë 100 lek në muaj për çdo subjekt privat që përfshihet në këtë listë. Vendimi për hyrje në fuqi të taksës së përkohshme për arsimin është miratuar në mbledhjen e fundit të këshillit bashkiak dhe do tjetë I shtrirë për gjatë gjithë vitit.